Bismillahirrahmanirrahim. Të njihemi me surin e 17 të Kuranit familjart. Sureja e 17 të Kuranit është sureja Isra, e cila është sure mekase, që përmban 11 ajete, 1533 fjalë, si dhe 6460 shkronja. Emërtimi i kësaj sureje, udhëtimi i natës. Arsyeja e emërtimit është ajeti i parë i surës Isra, që flet për udhëtimin gjatë natës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nga Mesjidul Haram, pra nga Mekka, në Mesjidul Aqsa në Palestinë, dhe vazhdimin e mëtejshëm të këtij udhëtimi, që shënon dhe miraxhin e madh të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam në qiej, ku u njoh nga afër me misterit e krijimit, të njësimit të Zotit dhe të fuqisë së Allahut xhaleshanhu. Emrat e tjerë të kësaj sureje është Beni Israil Subhan. Përmbajtja e sures, pika e parë, lavdërimi i Zotit fillon me këtë dhe falënderimi i Zotit përfundon me këtë. Pika e dytë, argumentet e profetësisë, të Kuranit, të Miraxhit, të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, si dhe të teologjisë. Pika e tretë, dieta e përtejme dhe çështjet e dënimit dhe të shpërblimit. Pika e katërt, e kaluara dhe aventurat e Beni Israilëve, dobësia, fuqia, humbja dhe fitoria e tyre, shembulli nga i cili muslimanët do të nxjerrin mësim. Pika e 5, jeta në këtë botë pa haruar botën e përtejme. Pika e 6, drejtësia në të gjitha nivelet, në veçanti ndaj nënës dhe babait. Pika e 7, ndalimi i shpërdorimit, vrasjes së fëmijës, imoralitetit, ngrënjes së pasurisë së jetimëve, ngrënjes në peshë, imëndje madhësisë dhe gjakderdhjes. Pika e 8, ballafaqim me çfarëdo lloj kokforcie kundër së drejtës. Pika 9, personaliteti i njeriu dhe përshtia e tij ndaj të gjithë çështjeve të tjera. Pika e 10, efikasiteti i Kuranit për shërimin e sëmundjeve morale dhe shoqërore. Pika 11, mrekullia e Kuranit. Pika 12, veset djallëzore dhe paralajmërimi për besimtarët për rrugët e deportimit të djallit. Pika 13, tema morale, pra morali familjar, si dhe morali shoqëror. Dhe pika e fundit, pika 14, është pjesë nga historia e profetëve, si shembull nga të cilët do të nxjerrin mësim të gjithë njerëzit. Renditja e surës Isra në Kuranin familjar. Si pas renditjes së tubimit, është sureja e 17 e Kuranit familjart, por si pas rendit të zbritjes, është sureja e 29. Ka zbritur pas sures Kasas dhe para sures Yunus. Histori që gjende në këto sure janë, në ajetin e partë të sures Isra gjem historin e miraxhit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, si dhe në ajetet 101 dhe në ajetin 104 të kësaj surje, gjem historin e Hazreti Musait a.s. Fillimi dhe fundi i surës Isra. Ajeti i pari kësaj surje është, patometa është madhëria ati që robin e vetë e kalojnë në një pjesë të natës prej Mesjidi Haram deri në Mesjidi Aqsa. Dhe fundi i kësaj surje, pra ajeti i fundit i kësaj surje është, dhe thuaj, falenderuar qoftë Allahu, i cili nuk pati fëmijë dhe nuk ka shok në sundim dhe nuk ka nevojë për ndihmëtar, dhe madhëroja ato me madhërinë që i takon. Mirësia e kësaj sureje. Imam Sadiq a.s. ka thënë, ai që e lexon ose e këndon surën Isra, kur arrin në këshillat e Zotit për baban dhe nënën, bëhet më i ndjeshëm, më i dashur ndaj tyre, prandaj nënës dhe babait të tij. Të ndaruar dëgjues, kjo ishte dhe surja e 17 e Kuranit familjart.